Në një dekor pranveror, dita e verës është festuar edhe në oborin e presidencës. Por, këtu festa ka marrë një dimension të ri. Në kopshtin presidencial, u zhvillua një fest zonjash, pasi zonja e parë, Odeta Nishani, ka ftuar ambasadoret, bashkëshortet e diplomatëve të akredituar në Shqipëri dhe personalitetet e artit shqiptar. Kjo zgjedhje nuk ka qenë rastësore. E kam festuar festën e verës kjo e vogël. Kjo fëmijë me familjen time, më vonë adoleshencë me shoqërinë dhe sot po e festoj me ju mikeshat e mia që jeni nga vende të ndryshme të botës, duke i dhënë kështu një dimension të ri kësaj feste. Në tryezën e shtruar me të gjitha elementët që do donte dita e verës, gjendeshin dhe dhuratat për të ftuarat. Pallokumja është sinonimi ditës së verës dhe anvisat elbasanse e kanë përgatitur posaçërisht për ju. Ne gjithashtu kemi përgatitur me stafin, kemi thurur dhe veroret, që është simbolik e kësaj dite. Është përgatitur me fije të kuqe dhe të bardha, të cilat janë gërshëtuar dhe vendosen në dorë sot, në 14 mars, dhe veroria hiqet nga dora në ditën që ju shikoni një dallë ndyshe duke fluturuar. Të ftuarat e nderit të zonjës së parë janë njohur me historinë e festës pagane të ditës së verës dhe kalimin e saj brez pas brezi.